Përshëndetje gjithë dhe mirë se vini edhe një herë në kanalin tim. Sot do të tregoj një produkt që mund ta përdorni për trajtimin e akneve të kurrizit në kushte shtëpie. Aknet në fakt janë një sfidë në vete. Ato nuk shfaqen vetëm gjatë adoleshencës, por mund shfaqen dhe në periudhat e tjera të jetës. Janë disa faktorë të cilët ndikojnë për shfaqjen e akneve, si gjenetika, nëse në familje ka persona të tjerë të cilët kanë probleme me aknet. Si ushqimi, si për shembull mbylmeti ndikon shumë për shfaqjen e akneve. Çrregullimet hormonale që mund të ndodhin tek të gjithë, por gjithashtu edhe stresi është një faktor shumë i madh i cili ndikon shumë në shfaqjen e akneve. Dhe aknet nuk shfaqen vetëm në lëkurën e fytyrës, por mund shfaqen edhe në pjesë të tjera të trupit, siç janë edhe aknet e kurrizit, që në fakt ndonjëherë bëhen edhe shumë të mëdhaja aknet, por që lënë edhe njolla. Dhe produkti që do t'ju tregoj sot do t'ju ndihmojë që të bëjmë përtharjen e këtyre akneve, pasi këto aknet janë kryesisht janë aknet të cilat shkaktohen nga bakterë, të cilat akumulohen, ngopohen në lëkurë dhe si pasojë krijojnë këto akne, këto vatra aknesh të mëdhaja. Dhe produktet që unë ju sugjeroj sot që të përdorni, kanë veti antiinflamatore dhe antibakteriale, që do të vrasin bakterë, do të bëjnë të mundur përtharjen e akneve, por më pas për të mos lënë edhe njolla në lëkurë. Ndiqni video me përgatitjen e locionit dhe do të kthehemi më pas. Përbërësit që do na duhen janë uthulla e mollës, e cila ka veti antiinflamatore dhe antibakteriale dhe do të ndihmojë në eliminimin e akneve dhe qelizave të vdekura nga kurrizi. Në qovë se dëshironi, mund shtoni edhe vaj t'i triojët, i cili njete dhe kjo përvetit antiinflamatore dhe antibakteriale që ka, dhe do të përforcoj efektin e uthullës së mollës për eliminimin e akneve që mund t'kene në kurriz. Dhe më pas do të shtojmë edhe ujë. Atëherë në një kontenitor, që mund t'a zgjidhni si pas dëshirës masin e kontenitorit, duhet të ndani në 3 pjesë dhe 1/3 e kontenitorit do të ambushim me uthullë molle dhe më pas pjesën tjetër me ujë. Kjo është sasia e uthullës mollës që unë kam shtuar. Dhe më pas, do t'i shtojmë disa pika vaj esencial. Si që thash dhe më parë, vaj esencial është me dëshirë. Mund dhe vetëm mos e shtoni dhe përsëri produkti janë final do t'ketë efekt shumë të mirë. Unë shtova 6 pika vaj esencial. Dhe më pas, pjesën tjetër të kontenitorit do t'a mbush me ujë. E shkundim pak në mënyrë që të gjithë përbërësit të përzihen mirë. Dhe ja tek e kemi gati. Ky është edhe produkti i përgatitur. Ju sugjeroj gjithmonë që para se ta aplikoni në gjithë pjesën e kurrizit, ta aplikoni pak në këtë pjesë të lëkurës për të parë nëse jeni alergjik nga uthulla e mollës ose nga vaji esenciali pemës së çajit. Në qovë se gjithë gjithë shkonë mirë, atëherë duhet të aplikoni në kurriz, sigurisht që duhet jetë në fillim bëni larje në kurrizi, që tjetë të pastër, mund bëni edhe një skrap për të eliminuar të gjithë qelizat e vdekura nga lëkurat të cilat edhe ato ndikojnë që gjendja e akneve të progresohet dhe më shumë, dhe më pas aplikoni locionin e përgatitur, mbajeni për 15 minuta dhe më pas bëni shplarjen shplarjen e kurrizit. Duhet keni kujdes tani që po vjen edhe vera të përdorni një krem me faktor mbrojtës, i cili sepse lëkura në këtë rast duke bërë edhe skrabin, duke vendosur dhe locionin, por gjithashtu edhe aknet vetë janë shumë delikate dhe për të evituar krijimin e njollave, atëherë duhet të aplikoni kremin e diellit. Të gjithë ato që kanë probleme me aknet në kurriz, ju sugjeroj shumë që ta provoni dhe më shkruani për eksperiencën tuaj ose nëse keni ndonjë pyetje tjetër ose paqartësi mbi krijimin e produktit. Bashkë do shihemi javën tjetër me një tjetër video. Deri atëherë, mirupafshim.